Jet skit i kanë prishur qetësin Ksamilit që mbahet si vend përpushues elitar. Tregtarët e kësaj zone turistike kanë kërkuar edhe ndihmën e policisë, por sipas tyre sapo patrullat largohen, jet skit futen sërish në qarkullim. Edhe jet skit janë një problem vërtet shumë serioz. Ata janë shumë shqetësues për gjithë pushuesit dhe ka plot pushues që nuk vinë sot dhe nesër nuk vinë për arsye sepse thotë na shqetësojnë shumë jet skit. Por një bashkëpunim i mirë me organet e rendit për çështjen e mjeteve motorike do ta disiplinonte më shumë dhe më mirë këtë problem që shpesh herë bëhet gangren edhe shqetësues për pushuesit. Na lëgu, s'ka pse afrohet afër tapave. Nuk ka pse afrohet. Nuk ka pse afrohet, nuk ka pse futet brenda në territorin tetë. Po është normale, është rreziku, miku im. Nuk ndodh asnjë aksident çdo ditë, po një herë në vit ndodhe, është një minus. Mjetet motorike dhe ato të shpejtësisë në ujë duket se nuk janë i vetmi problem për Ksamilin. Ambulantët, pa licencuar, ose siç një ndryshe shitësit e plazhit, po ulin cilësinë e pushuesve sipas pronarëve të lokaleve dhe oteleve. Qarkullimi pa kriteri tyre, jo nën kontroll, po largon pushuesit, thon ata. Fakti që na shqetëson neve është se të gjithë ta klientë që vinë nga Norvegjia, Suedia, Gjermania, për të gjithë shtetet tjera të botës, vinë dhe gjenë një kulturë jo të mirë shërbimi këtu tek ne. Sidomos në lidhje me shitësit ambulant që tregtojnë mallra pa asnjë lloj garancie, që mund të helmojnë gjithë këta, por i shqetësojnë gjatë gjithë kohës që ata qëndrojnë në shezlone tek ne. Që nga momentin që vinë deri në momentin që ikin, do me thënë, sasia atyre numër është më e madhe se sa e turistave që janë në shezlonin. Për këto ushimet që sjellin tregtarët ambulant, ne i mirë kuptojmë, sepse gjithkush kërkon të nxjerë fitime të ardhura për familjen në këtë pjesë sezonit turistik, edhe ata janë njerëz që për bukën e gojës punojnë. Shpesh herë edhe këta bëhen të bezdisur për klientët që preferojnë të pushojnë në plazhet tona. Vetëm disa ditë më parë, një familje përfundoi në spital nga produktet e ambulantëve, tregon njëri nga pronarët në Ksamil. Problemet të tjera kemi pas, sidomos me punën e këtyre që shesin petulla, shesin ushqimet në duar, ambulant quhen, të cilët me këta që shesin në për makina, vinë njerëzit të helmuar, pardje më erdhi një familje helmuar e gjitha, ku të vete në spital më tha. Pse, se kishte ngrënë ushqim, kishte marrë një pitë në makinë, a kupton? Mirë që gjeti buburecin për në, a kupton? Mirë po hëllmua tër familje. Ky sezon veror në Ksamil duket se do të shoqërohet me përplasje interesash me tregtarëve që kanë në pronësi biznese të licencuara dhe shitësve ambulant që punojnë në zonën e plazhit për të nxjerrë të ardhurat minimale. Megjithatë tregtarët e ligjshëm duket se janë të vendosur për të mbrojtur turizmin elitar, siç thon ata. Ndaj nuk është çudi që në këtë plazh shitësit e rërës të largohen përfundimisht.